الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فلم دريمي ذا لاف دريمي تاقون الله تكريوسي جسيس مشروسي مشربرسي سندوسي نديتن جوكيميت Pacha dhe shpëtimi i Zotit qoftë mbi dërguarin e tij të fundit, pejgamberin tonë të dashur Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij besnik dhe të sinqert, dhe mbi gjithë ato që ndjekin rrugën e tij me sinqeritet dhe devotshmëri deri në ditën e fundit. Lejoni fillimisht t'ju përshëndes me përshëndetjen e paqes. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Paqa, mëshira, begatit e Allahut fuqiplot qofshin mbi të gjithë ju. Neve do na mjaftonte vetëm një ajet i Kuranit Kerim për të parë madhështinë e mëshirës së Allahut dhe dashurin që Allahu ka për krijesat e ti, sidomos për njeriun në veçanti. Dhe Allahu në surën Zumer, ajeti 53, thot: Bismillahirrahmanirrahim, Kul ja ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, la taqnatu min rahmetillah, inna Allahe yaghfiru dhunuba jami'a, innehu huwa l-gafurur rahim. Sadaqallahu l-azim. Thot Allahu i madhnushëm, o robrit e mi, ju të cilët e keni ngarkuar vetë vetën, mos i humni shpresat tek mëshira e Allahut, se Allahu është ai i cili i fal gabimet. Allahu është falës dhe mëshirus. Mësimi i parë që ne mund të nxjerrim nga kjo situatë është se do të thotë u përmbys krenaria e njeriut për të qenë dhe për të patur pushtet absolut. Dhe ne e pam që shumë shtetet fuqishme, edhe për skaj përgatitjeve, qofshin ato shkencore, materiale, teknike ose teknologjike, filluan të luhaten për para një sprovë, që do thotë se nuk është gjitha në pushtetin e njeriut. Do thotë gjen një moment dhe njeriu ndjehet i pafuqishëm përballë asaj që është paraqitur. Dhe këtu padyshim që njeriu duhet të kuptojnë se ai është vetëm një krijesë dhe pushteti absolut dhe gjithëpërfshirës i takon vetëm Allahut fuqiplot. Andaj ky moment neve si njerëz na bëri për të zbritur me këmbët në tokë dhe për të rishqyrtuar pozicionet tona, do të thotë dhe për të kuptuar që ne nuk mundet pa asnjë kriter të përfetsojmë çdo gjë, të dominojmë mbi çdo gjë dhe të demonstrojmë pushtet absolut, për arsye se ai pushtet mundet të zhbëhet dhe të prishet brenda një periudhe të vogël, të shkurtër kohore. Vëllezër dëruar, mësimi është ky që nuk ka rëndësi më tepër dhe nuk ka arsye për të patur rëndësi më tepër jeta ime për skaj një jete diku në skaj të botës që lufton për kafshatën e bukës dhe ndoshta vdes për të në mungesë të saj.
apo e ndonjë fëmiu i cili lundron brigjeve dhe nxjerrin valët në bregdet të vdekur vetëm për arsye të një dhune, të një torture dhe të një dëshire të papërmbajtur për të patur dominim dhe për të patur pushtet. Dhe shumë bukur e thekson pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam në fjalimin e tij historik në hutben e lamtumires, ku thot: o njerës, njeriu është vepra më madhështore e Allahut fuqiplot, dhe mirë për atë i cili e cënon këtë vepër madhështore të Allahut fuqiplot. Dhe njëherë po përsërisim, shumë bukur e thënë, do thot: njeriu është, pa më bë asnjë diferencim, pa më përcaktuar cili njeri, po njeriu është vepër madhështore Allahut, dhe kjo kështu duhet pranuar. Dhe gjitha përpjekja duhet vendosur në drejtim që kjo vepër madhështore e Allahut fuqiplor të mbrohet me çdo kusht. Por mesazhi gjithë kësaj është që nga çdo dhe çdo alarm mund na shërbej neve si mshirë nga ana e Allahut për të risistemuar vetveten, pa më qenë ajo tepër vonë më pastaj ku do përballemi me situata shumë dhe shumë më trama. Dhe unë e lusë Allahun fuqiplot që Allahu i madhnushëm për hir të këti muaji të begatshëm, ashtu si që thoshte pejgamberi Muhammed, fillimi i tij është mëshirë dhe ne lutemi për mëshirën e Zotit, mesi i tij është falje dhe ne kemi nevojë për faljen e Allahut, dhe fundi i tij është shpëtim nga dënimi i Allahut, dhe kjo është fitoria më e madhe e njeriut nëse ai e bën veten, e sjell veten të jetë i shpëtuar nga dënimi i Allahut fuqiplot. Tani edhe Ramazani e ka këtë qëllim që njeriu të bëhet më i devotshëm. Prandaj të gjithë to që ne i përmendëm më lartë, kret kanë të bëjnë me atë që Allahu thotë: unë va bëra obligim agjërimin që ju të bëheni më të devotshëm. Për që njeriu më i devotshëm duhet të rishikojnë raportin e tij me krijuesin e gjithësisë, do të rishikojnë raportin e tij me vetveten, do të rishikojnë raportin e tij me familjen, do të rishikojnë raportin e tij me rrethin, shoqërinë dhe njerëzimin në përgjithësi, gjithmonë duke qenë prej tyre i cili do të mundohet për të përmirësuar, për të ndihmuar dhe për të zgjedhur probleme. Në fund, faleminderit për vëmendjen. Shihemi në paraqitje të tjera. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.